Ambasadori Filip Riker, asistent sekretar për Eurazin, Departamentin Amerikan të Shtetit, ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryeministrin Edi Rama javën e shkuar. Kjo telefonat e kërkuar nga ambasadori Riker është konfirmuar ekskluzivisht për Top Channel nga dy burime diplomatike të pavarura nga njëra tjetra, si dhe kryeministria. Po të njëjtat burime, në dieni të përmbajtjes së kësaj telefonate që ka zgjatur 20 minuta, kanë treguar edhe thelbin e saj. Ambasadori Riker ka ngulmuar gjatë telefonatës për mos bërje në asnjë hap i pas në zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Një qëndrim ky i palëkundur amerikanëve gjatë muajve të fundit, por i përforcuar edhe një herë tjetër në këtë bisedë telefonike. Ditën kur presidenti Metash dekretoi datën e zgjedhjeve, Top Channel raportoi se në dash ambasadori Filip Riker kishte zhvilluar një takim me departamentin e Eurazisë për të analizuar vendimin e presidentit. Ajo çfarë ishte konkluduar në këtë takim u mësua një ditë më pas, ku një zëdhënës i Departamentit të Shtetit i Thazërit Amerikës se Dash është duke ndjekur zhvillime në Shqipëri edhe po mban kontakt me aktorët përkatës lidhur me ndikimet ligjore të njoftimit presidentit. Departamenti i Shtetit tha zëdhënësi do të vazhdojë të ndjekë dhe vlerësoj situatën që është në zhvillim e sipër. Pikrisht kjo ndjekje vijoi me telefonatën e Riker për Ramën, të mërkurën nga ku më pas ambasadës amerikane ju dha porosia për hapin e radhës. E njëjtë e shkuar një ditë përpara protestës së nënkombëtare të opozitës se gjeti zëvendës shefin e misionit në detyrë të ambasadës amerikane Daniel Koski në zyrat e kryedemokratit Lulzim Basha dhe shefe SLS-is Kryemadhi. Për ta si asnjëherë më parë, mesazhi përcjell ishte më radikali në historinë e pluralizmit shqiptar. Çdo akdhune nga sot deri më një korrik i bërë apo nxitur nga ju do ta detyrojë Departamentin e Shtetit t'ju klasifikojë si organizata të dhunshme, mësohet se ka thënë Koski. Ligja Amerikan për organizata të dhunshme, të cilat radhiten një shkallë më poshtë se organizata terroriste, është shumë i ashpër. Ai prek të gjithë drejtuesit dhe anëtarët e organizatës, të cilëve u konfiskojnë asetet, u bllokohen kontot bankare, u sekuestrohet çdo transaksion i mundshëm në dollar apo pasuri të patundshme. Por jo vetëm kaq, u kufizohet edhe lëvizja me vendet me të cilat Shtetet Bashkuara kanë marrëveshje për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Ky ligj amerikan është veçanërisht specifik për të gjithë anëtarët e këtyre organizatave që kanë pasur poste publike apo kanë aktivitet biznesi. Ky mesazh i Washingtonit përcjell si një telegram urgjent Bashës dhe Kryemadhit nga Daniel Koski nuk u pohua apo mohua nga përfaqësia diplomatike amerikane në rrugën e Elbasanit. Efekti i këtij paralajmërimi u reflektua menjëherë në protestën e të premtes, ku nuk u hodh asë një kapsole vetme.